I'm correct, bro. Në bazë të drejtës, po çfarë drejtët, hamamit, në bazë të drejtës. Po që ti për mësova. Ah, me bo më fapu, zhblom. Ala, ala zemër. Ala. Ala zemër, shënja mikrofonin. Alo, alo, zemër? Kujna po i thu zemër, bre? Po, jo, jo, kështu kesh ty i hongër dhe zemër, po më nejtë dhe zemër në dorë, dorë në zemër, ati në zemër në dorë, këtu më pështjel goja në zemër, thash zemër. Se ju... Ti po në zemër, a? Më falë, që shtho? Po dhe ti po në zemër, a jonë? Po i zemër ti vishkall zëva, apo dhe më të prungu që ka pëta, apo dhe rëcek të bi. Po ti vish kalzem shapo të hadhi, shapo e guen, shapo dhe mushknit, vesh ka ti bi, apo dhe ilsen. A, apo dhe në atë një kryt lëpës me brina. A ne ata mishin e me brina fëj miro. Apo dhe troj zemër si të asë trunë, asë i... Ti vish shapo e guen, kalzem shapo dhe në atë... Jo, jo, falim dherët, vishë bona hajgore. A, bref, gjithë, thëmë vërën e mire ke pasë për batë në DVD për vitë i. Heja, kemë super provim. A, da, qëku që kam. Për të baj be 99.99% adi, uj, hamon. Po, a je vendhëm, thash bibile të mësoj me ty, së nësë këmë suasë një të ro. Po nërma që vetë në kur me kërkanë që më kohë. Okej, që i mora librat dhe erda vronë edhe po mësojmë bashkë. A, rita tira nire. Po i bukur jam blë, më pasqyre, a jam i mirë? Po, ani po mësë ma barrasë po, po. Po, zëtë. Qa me bo mërë po vjenë kuku, kur njetë këzim matë masë për posë vëqë kura hinë ato. Kuku erë që dira po patak ta kuku, qa me bo asë të sëtë kuku. O, në në dherë. Të, në shlime, mësë më mërzit, jo më qëfar, o, po qëfar mërzit një mëra. O, sa mirë me konë studentë, o, hej, o, hej, o, sa mirë me konë studentë, o, hej. A hej, o së mi më thërë se më në në konvikt, a hej, a hej. Vizë ka mujte, që vole... Qka, u vënove që se qele dherën dhe i tash? O, laj më fështjel kodi që adisha. Po, a që shëkesh? Hajt, hajt. Ullu, ullu. Po. Se përrem kam, hajde ollë. Ani hëpë që për ullë. Hajde më rollë, më sëtët. Ja, ma mirë për... Përrin kam se dhe prononza ma mirë, kështu. Allah i lash, a ishtë nëzet brehe që jashtë se këtu kolla. Po, Allah shumë ishtë nëzet. Po, dhe? Hajde se për ullë. Ani, hajde. O, kuku. O, hajde. A ki këti në dhoma? A qështë gjë? A ki klim në dhom? Klim, po, me qështë gjë, talë që klimin të bajrosi i këtuhen. Po, së më këshërë. Po, do me të këshërë mëra. Sa, numër... Te jam këtjerë më ma vetë numrin e këpucës, a për çka? Jo, pa thash adin edhe në kitë, athë... Shumë për bërë gjegë mas iftarit. Ani, a dhe me vetë në i sena? Po, vëladesht, a me vetë, a i kitë të prenda jo? Po, jo, po, jo,
Po çu shpaki çeft, jam i pas, sa më s'mi pas. Ona. Jo, la nuk kam çeft më i pas. Ah, jo, la unë kam, po. S'ka lidhje, mra. I qenë, bazari i qenë. A i në rejmë, në e por për jërë dhe shumë në rinë një në nuk më në si, atë në bon të lidhje. O bon, mre po dalë, mre që nuk e thirëm djallin ma mirë, se nashta nuk ka këtu, e bom i hërë, jesu mi të shkën vikti, bom hërë. O, s'ka, ka shkën, këtu ashtë. O, djalli jem. O, katënorë, oj, ljo, oj, ljo, oj. Që i miz. Janë amëtën miskuja si vjetë. Gëm. He. Po thëmë, më s'piskit se kën vikt njerëzit i mësueni që pëjqu mja katënorë. Po e pedisën katunë si e po këtë katunorë janë këtu. Që... Si, i, mamëre. Na me të mbrezë. Hajde në këpsh burë, hajde. Ku ku qëfar flotë i pëmbjen. Sali mu kopë me kështu në Gjermëni palisë. A janë ufo, a shkajnë këta? Hajt, hajt që kemë, hajt në natë të... Bo, qërë të vitë? Që njërë, që, këna fi përfërë e mua një, momaj, momaj, se... Pasha shpirtin e nëllës... E bo një bje nëllë, në rrujë! Dhe shpolli, ti e që jesë bërë sa të janë, e që është duajnë, na kënë gritë një... Kërët një bje, këna që është du mërthejet, dhe të rishka në njënaj! Hajde, hajde, hajde! Hej! Hajta me që kanë, hajtë këna orë të djollin këmë... Që që e? Që njësi... A, ndërën që kje... Hajta ne që kanë... Hajta nga i ke këthizën... Zotit Evropë! Në ta hongësha... Re zotit Evropë... A të këshëndër? Tak, tak! Baba dimni me fenerë! Oj, ti gru, a ke gatu? O pasha zotit Evropë, sa li këmë harru me qërë dhe kënej? Qëqo, me kop shkomin të thejlomin! E në me sëm përshë me kop fakitët të prekishtin! E! Me t'i po dalë po kështë! Tak, tak! Ajder! Në... Qa e përheshimit gatat? Nonë? Oga jam, oga! Oge? Nonë! Nonë, og, nonë... Og! Po qka... Nona, o... Që ka ka po përdo dhe karo t'hili të ndite, përse përri për josht, ha? Tjela shtu e pak i trullë halë ty të... O, kre! Po, pëse nuk om thershin bërë po herë, po firë? Pëse më që kërinë dhe për të këtë i? Po jo! A je këtë djoli jam? Jo, no, nuk jam këtë, jam në bibliotekë të pësu. A vjem a mundë? Jo, jo, se kam plëvim, kam me pësu atje. Na, po hi me ti hajde! Po... Safi, në cilin vetë bra që kë? Në vetë vetë. Që shma në vetë vetë, s'ka vetë vetë? Që s'ka, vëllaj, se di që dhe djetë fakultetesh. Graja. Gjallam, po him na e ti tani kur dilsh? Hajde, pej, kur? Hip shkallve qashtu? Shkallve e nalt, hajde shkallve. Shkallve të pëshili tjerën, se... Pasha zoti, bëllë e paskaj dhe është kire i paskaj. O, prejte djali jem herë Don Juan! Ti, a jetë mësu, a të dollë me femna! O, luja djali, nones luja! Se që është të kime krye? Bibliotek ban e lëmen! Bal, po mune ona me lu, po s'pa lu? Me lu, kush jenë mërë këta njerës? Këta njerës të humë, po janë këta... Po që shi e qika jam? Po që jaf pas keftuf, rjaft me hremës? Mermatorën... A je mirë në? A je mirë në? Në? O, sëtë, me shpak e desh? Në pëftuf, është e mërë të kënej? Mëllëv, a? Ku t'jolli janë farije pas ke morë t'y pjen shtikla. A po m'ka aldën ti mu kush jenë qëta të? Oga, po m'le... Nona. Nona, oga. Oga, bërë. Nona. Ti jam ke thonë që si kom prëndë? Je, ko pak! Ko, ko. Pak! Në fakt... Dhe një kojnë. Kështë që, në fakt, unë i kam, po m'le si kam. I kam, a di kom posë, mu i mësë mi posë. Po m'le, koka, ut, koka. Që de fakt i kam, në fakt të shumë prenon. Në fakt të de fakt i kam, a di... De facto, hajde! Qëre bre këta dhe pak e shkojnë ta, mo shkojnë. Jela se kem jetë, e përshrolla qilin, erdi ove në kalumi, thashka shkojnë se s'pëkëm kënë njëherë.
Ani Hall, reprote me djalin tën se në shpitalo në shkova. Kalofshit mirë. Rant. Veç pako e zemrën, nga mbret ti... Ti e kë rant sa ti e... Pa, ti adim për ty pa që shka adishim për ty këtë pasullin e menzës e hall. Rant je. Pa, di bre që për ty lona në atën me kësi farkuofe bre, në të nëvek për... Me mosh! Për ty pa gjithë shka, mësë shka! Këtë mosh ke kamionit!